Vetë shërbehu me derivatet e Petrol Company dhe përfito zbritje 5 cent për çdo litër. Mbush e vet, jeto më lirë. Ka momente kur keni nevojë urgjente për para. Në LB kredi personale. Apliko përmes webfaqes së LB Banka në të gjitha degët e LB Banka me aprovim të shpejtë brenda 1 ore deri në 10.000 euro. Në LB Banka për gjithçka që vjen. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin i cili në edicionin e vet të fundit të kësaj jave ka formatin e intervistës, intervistë që në fokus ka qëndrimet e LDK-s, ka rshi disa prej zhvillimeve të fundit politike në vend dhe opsionet e kësaj partije për disa prej proceseve në për të cilat Kosova dhe rrjedhimisht skena e saj politike pritet të hyjnë në muajt e ardhshëm, disa prej këtyre proceseve të paralajmëruara si vitale për të ardhmen e Kosovës, kurse disa prej tyre të rëndësishëm posaçërisht për gjendjen ekonomike dhe sociale në vend. Këto tema do t'i trajtoj përgjatë intervistës me të ftuarin tim sonte Abdullah Hotin, shefin e grupit parlamentar të LDK-s. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Ju prezentova si shefi grupit parlamentar dhe po e nisim me pikrisht atë që sot ka qenë temë në kuvend, ka pas seancë të jashtëzakonshme, por edhe për këtë temën e krimeve serbe në Kosovë kemi, s'po them mos pajtime, po një 2-3 nisma paralele. Është një nismë për rezolut kundër gjenocidit, ka një nismë që kryetari i kuvendit po e mbështet për një tribunal për krimet serbe në Kosovë. Dikush tjetër ka dalë me disa ide të tjera se si mund të le të themi vihet drejtësia në vend për këto krime. Cili është qëndrimi i LDK-s ka shi këtyre zhvillimeve? Po, vërtet kanë kalu 2 dekada edhe plot familje që kanë qenë të ndikuara nga këto veprime të regjimit serb, nga këto krime të regjimit serb, nuk kanë marrë, pra nuk është vendosur drejtësia në vend. Edhe është përkeqardhje që ne ende pas 2 dekadave s'mund t'japim përgjigje gjithë atyre familjeve. Në kuvend ka pas para 3 jave një iniciativë, sepse ka qenë një deklarim i një zyrtari të Serbisë edhe zyrtarëve tjerë serb që i mohonin krimet e luftës dhe gjenocidin që ka ndodhur në Kosovë, dhe si rezultat është ndërmarrë një iniciativë në kuvendin e Kosovës për të sjellë një rezolut që i dënon ata që mohojnë krimet e konfirmuara nga organet e drejtësisë në Kosovë. E përtej asaj mandej doli edhe kjo iniciativa që themelimit e një tribunali për krimet e luftës, dhe ato jemi duke trajtuar me shumë kujdes, që kujdesim pra që të mos shtrohen temë, të mos shtrohet kjo temë duke përdor populizma, por duke ju qas kësaj teme me ndjeshmërinë e nevojshme që e meriton për hir të familjeve, për hir të viktimave, pagjeturve të shumt. Edhe përfundimisht kërkojmë drejtësi për këtë. Qëndrimi jonë për këtë çështje është nëse i qartë. Ne nuk duhet t'i dënojmë krimet e bëra as me deklarata politike, as me populizëm, as në për skutat Prishtinës, po në kuvend Kosovës, përmes veprimeve shtetërore, institucionale, që nuk kuptojnë përmes nxjerrjes së ligjeve, siç është një iniciativë ligjore që mundson ndryshimin e ligjit përkatës për dënu personat në mungesë, ata që kanë bërë krime, pra të dënuar në mungesë, të krijojmë institucionet përkatëse, dhe jo vetëm të krijojmë këto institucione, po t'ju mundsojmë atyre institucionet, pra t'ju ofrojmë gjithë resurset e nevojshme, mbështetjen e nevojshme, teknike, buxhetore, institucionale, që institucionet e drejtësisë, vetëm institucionet e drejtësisë, ta kryjnë punën e tyre në mënyrë të pavarur, por mbi gjitha ta kryjnë punën e tyre në mënyrë efikase, sepse nëse shohim ku jemi sot,
A kanë bërë sa duhet organet e drejtësisë që janë thirrura për të evidentuar, për të konfirmuar dhe për të dënuar këto krime? Sigurisht se jo. Ne këto duhet japim përgjigje një herë e përgjithmonë, edhe mandej përtej kësaj ne mund të kërkojmë sigurisht edhe mbështetje ndërkombëtare për të trajtuar këto krime genocidiale edhe në aspektin e drejtësisë ndërkombëtare. Ka të tillë që pohojnë që 20 vjet teknikisht Kosova dhe institucionet e saj i kanë humbë, me që është dashur që nisma të këtilla të ketë shumë më herët, edhe të gjithë ata që kanë qenë në pushtet ose kanë pas mundësi që nëpërmjet kuvendit Kosovës të bëjnë nisma të ngjashme janë vonuar shumë, me atë që ka të tjerë po ashtu të cilët thonë që krimet e luftës nuk vjetrohen, nuk parashkruhen edhe nuk ka lidhje sa kohë kalon përderisa le të themi sigurohet një formë e arritjes së drejtësisë në instancat ndërkombëtare. A mendoni që nëse jo 20 vjet spaku prej pavarësisë se këte janë humbë minimum 10 vjet? Nuk kisha me thonë që nuk jenë bo përpjekje, jenë bo aktivitete, por a është bërë mjaft dhe a janë arritur pra qëllimet përfundimtare, sepse kjo temë për familjet që janë prekur drejt për drejt, kjo temë për shoqërinë kosovare së mbyllët asnjëherë. Krime nuk harrohen asnjëherë. Ajo që duhet bëjë shoqëria, shteti tash i Kosovës, institucionet e drejtësisë, është që kryesit e krimeve të dalin para drejtësisë. Dhe të krijojmë një konsenzus edhe ndërkombëtar që dënohen përfundimisht këto krime. Ju dini kronologjinë prej vitit 99 këndej me drejtësinë e UNMIK-ut, të LDK-sit, tash me institucionet e Kosovës, po një gjë është e qartë që kjo temë është ende e pa mbyllur në aspektin e trajtimit nga organet e drejtësisë. Ato që ne bëjmë thirrje është kjo temë të mos përdoret për qëllime thjesht populiste nga politikanë të caktuar, siç kemi pa tendenca në javët e fundit. Dhe kjo është çështja tjetër që doja të diskutoja në këtë drejtim. A shihni tendenca të marrjes s'po them poenave politik, por të një protagonizmi pak më të madh me një temë shumë të ndjeshme, posaçërisht në kohën kur një temë tjetër e madhe që për vite me radhë është krye temë në politikën e Kosovës, dialogu me Serbinë, parashihet të hyjë në një fazë të madhe finale. Po nëse e analizoni propozimin që ka ardhur kuvend për themelimin e këtij tribunali, keni me pa, dikush që ka një uri bazike të fushës së drejtësisë, mund të konkludoj lirshëm që është propozim më i pa kuptim i mundshëm. Do thonë, propozohet të themelohet komision shtetëror i kryesuar nga dy deputet, një nga pozita, një nga opozita, por ku marrin pjesë edhe Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorial, avokati popullit dhe institucione tjera të drejtësisë, i cili komision duhet të konfirmoj krimet e regjimit serb në Kosovë. Tash cili deputet e ka kompetencën edhe profesionale edhe teknike, po mbi gjitha është kredibiliteti i nevojshëm që një deputet i zgjedhur me vota qytetarë në Kuvend të Kosovës të marrë në dorë punën e drejtësisë. Ato që ne kërkojmë, që kem propozuar, është që këtë punë t'ia lëmë organeve drejtësisë. Apo insistoni direkt ndërhyrjet politikës në drejtësi nëse miratohet në këtë format? Unë mendoj që miratimin në këtë format nuk na çon askund. Nuk bëjmë asgjë. Propozimi jonë është të ulemi bashkë, të formojmë një komision të gjitha forcave politike në Kuvendin e Kosovës, siç e kemi bërë me komisionin që ka propozuar rezolutën për dënu ata që mohojnë krimet dhe gjenocidin. Njëjtën gjë, një komision përbërë për gjitha forcave, i cili komision vjen me propozime konkrete para Kuvendit të Kosovës, por ndryshimet e nevojshme legislative që duhet të ndodhin në ligjet që kemi në Kosovë, për t'ju mundësuar organeve të drejtësisë që në gjykatat, prokuroria, institucioneve të ndryshme, organizatave të ndryshme vendore dhe ndërkombëtare që kanë mbledhur, i kanë evidentuar krimet të bëra të luftës dhe në një procedurë standarde, sipas standardeve të drejtësisë ndërkombëtare, të evidentohen këto krime dhe institucionet vendore të kryejnë atë punën e tyre në dënimin e këtyre kryesve të veprave kriminale edhe në mungesë. Edhe përtej kësaj, ne atëherë na duhet, pasi të kryhet kjo punë brenda Kosovës, ne atëherë na duhet një koordinim i aktiviteteve shtetërore të Kosovës, edhe në aspektin diplomatik,
për të lobu tek partner tonë strategjik për themelimin e këtij tribunali, sepse Kosova vetë nuk mund të themelojë tribunal. Tribunali themelohet ose nga Këshilli i Sigurimit i OKB-s, ose mund të themelohet nga Kosova në bashkëpunim me organizata ndërkombëtare, me Bashkimin Evropian, përmes marrëveshjeve ndërkombëtare. Rrugë tjetër nuk ka, kushdo që mundohet ndryshe ta bëjë këtë punë, nuk na çon askund. Që po i bie që në fakt jemi në stat sipas jush në stat deklarativ, edhe jo asgjë më shumë nuk ka për këtyre. Ato që mund të them është iniciativë tepër jo serioze për një çështje kaq të ndihshme, pa asnjë konsultim paraprak me forcat politike, me personat kyç, me personat që kanë përvojë në këto çështje, që i njohin këto punë. Jo të sjellët kuvendit një propozim për themelin të Komisionit Shtetëror për të bërë punën e drejtësisë, por që kryesohet nga deputetët e kuvendit. E përmenda që çështja e gjenocidit, krimeve serbe, kohëve të fundit ka marrë vëmendje shumë të madhe, është në agjendë politike në kohën kur parashihet një farë finale e madhe e dialogut me Serbinë. Dhe për këtë finale, spaku prej vitit të kaluar bën verës një vit që flitet që mund të përfshi korrigjimin e kufive, apo ndryshimin e territoreve, apo demarkacionin, apo varësisht cili term kur është përdor. Pas samitit të Berlinit, u tha që ajo temë u hoq prej tavolinës. Shprehimisht kështu deklaroi kryeministri i Kosovës. E para, ai besoni atij, edhe e dyta, nëse po, a cilësoni lajm të mirë për Kosovën këta? Po unë mendoj që ky termi që po përdoret, finale e madhe, është jo adekuat. Asnjë finale e madhe nuk mund të ndodhë në të ardhmen e afërt me Serbi. Mund të ndodhë nëse Kosova pajtohet më nda për gjysmë, nëse përfaqësuesit e Kosovës pajtohen me hyrje në pazar për territor, mund të ndodhë ajo finale politike. Por nuk ka njeri në Kosovë me dy mend në kokë që pranon të hyjë negociata për të ndarë një territor që është fituar me luftë, që është fituar me gjak, që është pranuar ndërkombëtarisht me opinion të gjykatës ndërkombëtare, që është pranuar nga 100 sa vende në botë dhe që nuk përkrahet nga askush në Kosovë. Asnjë përfaqësues i qytetarëve të Kosovës, asnjë deputet i Kuvendit të Kosovës deklarativisht nuk është në mbështetje të kësaj ideje. Pra si rezultat, nuk mund të kemi finale të mëdha me Serbinë. Unë jam i bindur sot që ndoshta edhe kjo gjenerat e njerëzve që jemi në politikë në Kosovë nuk do të arrijmë që të përmbyllim përfundimisht një marrëveshje përhershme me Serbinë, sepse me Serbinë mund të arrihet një marrëveshje vetëm atëherë kur në fakt ajo marrëveshje përmban klauzola që e pamundsojnë çfarëdo konflikti në të ardhmen me Serbinë. Kur arrihet ajo arrihet vetëm kur Serbia e njeh Kosovën në territorin e cilin është tash, me kushtetutën që e ka Kosova tash, dhe me gjitha elementet e sovranitetit shtetëror që e ka tash. A është e gatshme Serbia në këtë fazë të bëjë këtë veprim? Jo, unë jam i bindur që jo. Mund të ketë zhvillime si rezultati i presionit të madh ndërkombëtar që duhet vi mbi Serbinë, por nuk shoh që në të ardhmen e afërt me këtë klasë politike që është në Serbi që mund të arrihet kjo çështje. Por ajo që është besoj e dëmshme për Kosovën, që ja kanë shkaktuar barësit e institucioneve në Kosovë, që në veçanti presidenti i vendit, është progresin e Kosovës drejt konsolidimit të shtetësisë në arenën ndërkombëtare e kanë lidhur plotësisht me arritjen e një marrëveshje me Serbinë. Si rezultat, bën 2 vite që nuk kemi asnjë njohje të re, nuk kemi asnjë antarësim në organizma ndërkombëtare. Nuk ka progres signifikant të Kosovës drejt antarësimit në BE dhe zhvillime të tjera. Ndërkohë që lufta e ult politike mes barzëve të institucioneve vazhdon edhe ka kriju një situatë kaotike institucionale në vend edhe të humbjes së shpresës. Po kthehemi edhe një herë në pyetje, me që samiti i Berlinit sipas shumë kujt u cilësua si vendimtar në përcaktimin e qëndrimeve të palëve, por edhe të Gjermanisë dhe të Francës në veçanti. Edhe në këtë deklarim të kryeministrit që çështja e kufive, korrigjimit, ridefinimit të tyre u hoq nga rendi i ditës. Se njëjta gjë, a besoni që mo nuk do të jetë në agjendë edhe nëse po a cilësoni lajm të mirë? Unë besoj që samiti i Berlinit ka shërby spaku për një gjë.
për tregu para barzëve të institucioneve në Kosovë, në veçanti për presidentin e vendit, që ideja e korrigjimit të kufive nuk përkrahet nga dy vendet kyçe të Bashkimit Evropian, në veçanti nga Gjermania. A është hequr prej tavulinës kjo çështje? Nuk besoj. Nuk është që kam informata, por nuk besoj, sepse fushata agresive e presidentit edhe brenda dhe në Shqipëri edhe jashtë për këtë ide është vërtet shqetësuese, duhet të jetë shqetësuese për qytetarët dhe duhet të jetë shqetësuese në veçanti për përfaqësuesit e qytetarëve në kuvende dhe për institucione tjera të vendit. Dy gjëra. E para, kur po thoni nuk kam informata, ka po ashtu pas Berlinit sërish publikisht ju është drejtuar kryeministrit që spaku për samitin në Paris, si LDK edhe parti tjera opozitare të dërgoni nga një përfaqësues tuaj qoftë edhe si vëzhgues, nëse jo si antar në ekipin shtetëror që do të përfaqësohet atje, dhe ftesa është e hapur tash e sa kohë, por po them pas Berlinit u përsërit. A mendoni që mund vazhdohet edhe gjatë kështu duke mos pas informata, duke u thirrë si partia më e madhe në vend dhe duke qenë kushtimisht të jashtë lojës? Tash besoj që ka nevojë kjo që po shtroni të sqarohet pak më ndryshe, të shtrohet pak më ndryshe. Kur është themelu ky koalicion qeverisës i panit, është mëse e qartë që atëherë aranxhimet kanë qenë që çështja e dialogut me Serbinë t'i lehet presidentit vendit. Është një rezolutë që është miratuar në qeveri në prill të vitit 2018 dhe është sjellë në kuvend nga kryeministri Haradinaj, ku në mes tjerash pas gjë në përmbajtje substanciale, por në mes tjerash e ka pas një pikë i cila thoshte që presidenti merr përsipër zhvillimin e dialogut me Serbinë. Ai pra ka heqë dorë, kryeministri i vendit ka heqë dorë nga kompetencat e tij kushtetuese dhe ato kompetence ja ka bardh presidentit. Dhe tash i bie mundohet të luajë një lojë tjetër. Unë po mendoj që ftesa që ai ka bërë për samitin tash në Paris, po dhe vazhdimisht ftesat e tij për të bërë bashkë me këtë pseudo ekipin shtetëror të dialogut, mendoj që nuk janë serioze, sepse në këtë vend duhet me pas legitimitet qytetar, politik për të udhëhequr me institucione. Rregullat e lojës dhe proceset e mëdha nuk mund t'i vendosin, as nuk mund t'i udhëheqin këto procese dikush siç është kryeministri i vendit me 10 apo 12 deputet në kuvendin e Kosovës. Këto janë procese shumë të mëdha. Çka nuk kupton kjo? Nuk kupton që ne duhet të ulemi bashkë edhe të dialogojmë mes vete derisa të mrrijmë konsenzusin se si të shkojmë përpara. Një gjë është e qartë që u bën gati një vit që institucionet e Kosovës udhëheqen në mënyrë jo demokratike. Kjo nuk kupton që ne na duhen zgjedhje të lira për të pasur një qeveri të fuqishme dhe një qeveri që ka shumicën për të udhëhequr me institucionet e vendit. E pastaj ajo qeveri që merr legitimitet qytetar duhet të udhëheqë me gjitha proceset në vend. Nuk mundet dikush me qenë kryeministër edhe me abstenu prej procesit më të rëndësishëm të vend, sepse askush nuk të merr seriozisht. Nëse je kryeministër aty për të emëruar 80 zëvendës kryeministra, 10 koordinator, për të akuzuar për nepotizëm, për shpërdorim të buxhetit, për të kënaqur apetite partijake të grupeve të ndryshme, kjo nuk është e pranueshme dhe nuk është e tolerueshme nga lidhja demokratike. Ne kemi qartë pozicionin tonë, e kemi bërë qartë. Tash sa kohë, vendi duhet të shkojë në zgjedhje, vendi duhet të ketë institucione që dalin nga vullneti i qytetarëve, dhe ai që e merr vullnetin e qytetarëve, ai që e ka shumicën në kuvendin e Kosovës, mund të çojë përpara këto procese. Vetëm analizoni se si po funksionon kuvendi i Kosovës. Krejt sesioni vjeshtor i vitit kaluar, 11 seanca nga shtatori deri në dhjetor, të gjitha kanë qenë të hapura. Nga janari këndej janë edhe 8 seanca tjera, të gjitha të hapura. Dje kemi pasur në renditës 61 pika të sesionit vjeshtor dhe të këtij viti. Asnjë nuk kalon. Kalojnë vetëm ato pika cilat i mbështet opozita, cilat janë ato? Janë marrëveshje ndërkombëtare, kur kërkon 2/3 dhe normalisht ne nuk abstenojmë në çështje të tilla, ose në ligje që vërtet janë specifike, cilat ne e shohim të interesit të veçantë që ti mbështesim. Edhe eventualisht ndonjë pikë ku pani, koalicioni pan, kryetari i kuvendit merret vesh me PSD-n. Po kthehemi pak te mënyra e dinamikës, mënyra e punës kuvendit dhe dinamikat brenda, për shkak se kërkesa juaj për zgjedhje nuk është e re.
por edhe tentimet që i keni bërë deri më tani kanë qenë deklarative. Realisht ju po thoni që koalicioni aktual nuk e ka shumicën, por nuk e keni as ju shumicën që ti çoni në shtëpi ata. Edhe situata është kështu si është pikërisht për shkak se opozita nuk është në gjendje që ta fitoj këtë betejë në kuvend. Në anën tjetër po flisni që ka nevojë që tulemi bashk edhe të merremi vesh se si do të përfaqësohemi në dialog. Vendi ku partitë politike ulen është kuvendi, edhe në kuvend ka pas raste të shumta kur pikërisht nëpërmjet daljes, nuk po them bojkotit, po në një mënyrë ose tjetër braktisjes së seancave, keni pamundsuar edhe atje debatin duke mos pasur përgjigje, duke mos pasur alternativë se si të vazhdohet tutje. Kur po them alternativë, po mendoj numra për me rrëzu qeverinë. Tash vërtet situata në kuvend është specifike. Koalicioni PAN i ka 50-52 numra, opozita i ka 56 numra nëse edhe PSD-ja e konsiderojmë opozitë. Pra asë njëri blok nuk i ka votat e nevojshme as për qeverisur, e as për të çuar përpara mocionin e votbesimit si pengi votave të listës serbe. Besoj pajtohemi, kështu është situata në kuvend. E çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton jo dobësinë e opozitës. Kjo nuk kupton që koalicioni qeverisës është duke shfrytzuar një situatë specifike të krizës në kuvendin e Kosovës për të qëndruar në pushtet në mënyrë jo demokratike. Po si veprim është legjitim edhe ligjor. Jo, absolutisht kur nuk është legjitim. Jo, në sisteme parlamentare, demokratike, në atë moment që opozita e humb shumicën në kuvend, jep dorëheqje, vendi shkon në zgjedhje, ose kryeministri mund të vinë kuvend edhe të kërkoj mocion të votbesimit. Mundet ndoshta opozita, atëherë, le të themi që të pranoj që për një kohë të caktuar, vendi të udhëhiqet nga qeveria pakicës. Po këto nuk e bën kryeministri, sepse nuk e ka kredibilitetin e as dinjitetin për cilë vetën, qeverinë e vetë në kuvendin e Kosovës për të marrë besimin e deputetëve në kuvend. Ai duhet kërkoj 61 vota në kuvendin e Kosovës për ta konfirmuar që ka besimin e shumicës së përfaqësuesve të qytetarëve të vendit. Me ato që ju paraprakisht e pranoni që nuk i keni 61 për ta rrëzu. Po, se disa jemi qartë, në këtë situatë është obligim moral politik kushtetues i koalicionit që është i qeverisë në këtë rast, pakicës, që të vinë në kuvend, ta konfirmoj veten. Ndoshta opozita, nëse më rrinë ndoshta me PSD-n kudiun, në marrëveshje që ky të vazhdoj të qëndroj në pushtet, pra të udhëheqet vendin nga qeveria e pakicës. Ka përvoja ndërkombëtare. Çfarë? Kur qeveria nuk e ka shumicën në kuvend, por opozita pajtohet për procese të caktuara të shkojë përpara. Por këto nuk e bën ai. Pra kush është duke luajtur lojën këtu? Kush është duke shfrytzuar situatën? Është duke shfrytzuar situatën koalicioni PAN. Edhe sipas qasave, nëse nuk ka ndryshim të madh dinamika politike, ata mund ta shfrytëzojnë situatën deri në fund mandatit tyre me çështje besueshme që diçka mund të ndrojë. Jo, nuk besoj, unë nuk besoj që mund të vazhdojnë edhe gjatë, sepse sapo diskutuam për mënyrën se si po funksionon kuvendi i Kosovës. Asnjë vendim nuk është marrë nga shtatori këndej, përveç vendimet për cilat janë arritur pazare politike. Arsyeja pse e bëra hamencimin. Pra është praktikisht institucioni më i lartë i vendit. Kuvendi i Kosovës është i bllokuar, është jashtë. Arsyeja pse e bëra këtë hamencim është e para ajo që përmenda që ka më shumë se një vit, që shprehimisht kërkon një zgjedhje, e dyta ka pas tentime të shumta tuaja që ta përafroni, për të mos thënë ta bashkoni opozitën, edhe nga kontaktet që keni pas me vetëvendosjen edhe me PSD-n. Spaku kohëve të fundit nuk është që ka dalë diçka konkrete e madhe. Po shtrojmë kështu, cili është niveli i komunikimit që e keni me këto dy parti? Niveli i komunikimit me opozitën, në veçanti me vetëvendosjen, është shumë i mirë. Kemi komunikim të rregullt, koordinohemi në aktivitetet që i bëjmë në kuvend, edhe besoj që koordinimi që kemi pas në kuvend si grup më i madh parlamentar, edhe partia kryesore në vend me pjesën tjetër të opozitës, e ka sjell këtë rezultat politik ku jemi tani, duke treguar çdo ditë para qytetarëve që këta njerëz nuk kanë legjitimitet për qeverisë me vendin. Ne nuk jemi ata që as që gjujmë gaz dosjellës, as që bllokojmë fultoren e kuvendit, as që përdorim mjete të dhunshme, ne do të përdorim mjetet demokratike për të vendosura, pa lëvizur asnjëherë nga qëndrimet tona deri në rrëzimin e këtij koalicioni qeverisës. Fatkeqësisht bashkëpunimi dhe komunikimi me PSD-n ka qenë më pak i frytshëm se sa që
kem pas me vetëvendosin. Po unë edhe sot e shfrytëzoj mundësinë që t'i ftoj ata që të bashkëpunojnë me ne, që t'i afrohen pjesës tjetër të opozitës, sepse kauza që jemi duke mbrojt ne, si grup kryesor parlamentar në Kuvendin e Kosovës, mendoj që është kauza më e drejtë për qytetarët e vendit dhe mënyra e vetme e ndryshimit të skenës politike në Kosovë është duke u bë bashkë me opozitën. Nuk ndryshohet skena politike siç po pretendon PSD-ja, duke ja dhënë krahun Panit, duke i mundësu Panit që qëndrojë edhe një ditë më shumë në pushtet. Politikanë që dëshirojnë të rezonojnë, për qëndru në fat gjatë në politikë, për të shërbyer vendit, për të pas misione fisnike të shërbimit të vendit, ulen, analizojnë edhe pozicionohen ka është drejt. Në këtë moment, ne po quajmë kushtimisht një situatë kaotike që është duke ndodhur në Kuvendin e Kosovës, një keqe që është duke ndodhur shtetit të Kosovës. Çdo ditë me këtë qeverisje e kemi të vështirë ta ndalim menjëherë. Por kjo nuk kupton që ne ta përkrahim ose të heshtim ose të bëhemi bashkë me këtë keqe, siç nganjëherë në Kuvendin e Kosovës është duke bërë. Unë vërtet e ftoj që të vinë të afrohen, të ulemi dhe të negocojmë se si mund të koordinojmë më mirë qëndrimet e opozitës në mënyrë që vendi të ketë një qeveri të re sa më parë. Domethënë jemi në stad ftesave publike, me që po është që Dardan Molliçaj deklaroi që koalicioni duhur është PSD LDK, është dyshja që duhet ta qeverisë Kosovën në të ardhmen, po si duket edhe kjo ka qenë kështu të menduarit në zë ose me dëshire Molliçajt, jo që ka pas diçka konkrete me diçka. Absolutisht jo. Duhet të jetë ashtu si po thu, është mendu me zë. Wishful thinking, një thoj. Okej, nëse qëndrojmë edhe pak tek tema e dialogut edhe mënyrës se si është duke u operua në këtë proces, përmendëm në hyrje që ka disa nisma për këtë punën e çështjen e krimeve serbe edhe tribunalit edhe dënimit të gjenocidit, gati që situatën ngjashme ka qenë edhe sa i përket dialogut, qeveria e ka ligjin, platformën, delegacionin shtetëror, ju e keni paraqit një platformë tuajën, PSD-ja ka paraqit një rezolut ma herët në kuvend ndërmjet e sponsoruar, nëse s'ka bëj nga ju dhe vetëvendosja, që parashitet janë dalon të presidentit negocimin për territor, ka dështu, pyetja është, a mendoni që kuvendi është jashtë lojës krejtësisht në këtë proces, spaku derisa të vjen një marrëveshje, edhe dyta, a mund të shpëtohet diçka, mendoni një dokument të përbashkët, nëse po si? Po në mendoj që veprimet e politike që kemi ndërmarr nga prilli dhe maj i vitit kaluar, e para kur kemi pamundësu që në kuvend kaloj rezoluta e kryeministit Haradine, i cili kërkonte që dialogun t'ia barte presidentit vendit, kemi pamundësu që kjo kaloj, edhe si rezultat atëherë qeveria është detyruar që të tërheqë këtë rezolut nga diskutimi në kuvend, duke mos u bërë pjesë e ekipeve të ndryshme dialoguese që marrin kompetenca kushtetuese të institucioneve të ndryshme dhe janë antikushtetuese, duke ofruar në kuvend gatishmërinë tonë për rezolut ato që përmendet ju. Një rezolut e thjesht me një pikë i cila thotë që çështja e territorit të Kosovës nuk duhet të jetë, nuk mundet askush ta bëjë pjesë të dialogut dhe veprimet e vazhdueshme që kemi zhvilluar në kuvendin e Kosovës, mendoj që e kemi parandaluar një të keqe të madhe që ka pas mundësi të ndodhë Kosovës. Të gjitha partitë politike, kushtimisht, po them, kanë qenë gati, e patën marrë gati si fakt të kryer që në vjeshtën e vitit të kaluar, para vitit të ri, do të arrihet një marrëveshje. Veçanti në Paris në ngjarje që ishte në Paris edhe mandej zhvillimet që ndodhen në ndërkohë dhe mandej një zhvillim tjetër që pritet gjë që në shkurt mund të arrihet një marrëveshje. Unë mendoj që kuvendi i Kosovës nuk është jashtë loje. Në mënyrë se si jemi sjellur në kuvendin e Kosovës, kemi pamundësu zhvillime negative për shtetin e Kosovës që do ta kishin, ndoshta mund duket shumë ekstreme, po do ta kishin zhbërë deklaratën e pavarësisë edhe opinionin e gjykatës ndërkombëtare, se në atë moment që cenohet integriteti territorial i vendit, atëherë nuk vlen asgjë që kemi ndërtuar tash 10 vite nga shpallja e pavarësisë e këndej. Atë që unë besoj është që kuvendi i Kosovës, për shkak të divergjencave në mes të forcave politike, për shkak të dëshirës kështu me insistim gjithsesi që kryeministrit vazhdoi të qëndrojë në pushtet, pas një gatishmëri që tulet bisedon si të nxjerrë vendin nga
nga kjo krizë institucionale në cilën jemi, kuvendi nuk po ka mundësi ta luajë rolin e vet. Edhe kështu si është situata, nëse flasim pse është vonu, edhe këto vonu po e përdorim me qëllim, zgjidhja me që thatë që ka pas të tillë që prej vjeshtës vitit kaluar kanë pritë që të kemi në fuqi një marrëveshje përfundimtare ligjërisht të obligueshme me Serbinë. Një prej interpretimeve është që është vendos një tarifë doganore prej 100% në mallrat e Serbisë dhe të Bosnjë e Hercegovinës. Kjo ka bërë që Serbia të tërhiqet nga dialogu. Një prej interpretimeve është që pikërisht tarifa ose taksa ka parandalu shkëmbimin e territoreve, ku vetë fundit ka pashtur shumë debat rreth ndikimit politik dhe ekonomik të këtij veprimi të qeverisë. Kanë kalu 6 muaj, besoj që jeni në gjendje të jepni vlerësim për ndikimin edhe ekonomik edhe politik të këtij veprimi. Po mendoj që taksa ka qenë një veprim minor politik dhe ekonomik për të mri një qëllim shumë madhor politik. A mund bëhet kjo? Mendoj që jo. Të jemi realist. Dinamika e dialogut me Serbinë është pengu dhe është pengu eventualisht ndonjë draft marrëveshje që të arrihet ose s'paku të diskutohet hapur në tavolinë për fshirë aty shkëmbimin e territoreve, për shkak se opozita nuk është bërë pjesë e këtyre bisedimeve. Besoj që e kanë qartë të gjithë barësit e institucioneve, nga presidenti, kryetari i kuvendit, kryeministri, gjitha forcat politike, pa u bë 2/3 në kuvendin e Kosovës për një platformë për dialog, nuk zhvillohet dialog me Serbinë, sepse askush nuk i merr seriozisht. Pa udhëhequr dialogu nga partia më e madhe në vend, askush nuk i beson atij dialogu, as partnerët ndërkombëtar nuk e marrin seriozisht, një qeveri, as një president, as një kuvend, as ekipe shtetërore dialoguese siç janë bërë, të cilë nuk përfaqësojnë asgjë. Nëse këtë këta i merr bashk, nuk e përfaqësojnë 1/3 e qytetarëve të Kosovës. Askush si merr seriozisht. Pra, dinamika, situata ku jemi me dialogun është si rezultati veprimeve të vendosura të opozitës për të mos leju avancimin drejt një marrëveshje që e zhbën shtetin e Kosovës. Jo taksa. Sigurisht taksa i ka shërby disa qëllimeve politike të kryeministit dhe realisht e ka nxjerrë veten në një pozicion që është duke e mbrojt bile, ka që edhe partnerin e vetë koalicionit, PDK-n, që ma heret e kërcënonte kryeministin me shkarkim, e lëbon të fuqishëm tek partnerët ndërkombëtar për heqje taksës, tash ka ndryshuar komplet pozicioni dhe gjoja, po lëbojnë për të mbajtë taksën. Mirë po, nuk Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë nëpërmjet ambasadorëve këtu, qoftë nëpërmjet zyrtarëve të Departamentit të Shtetit, edhe vendet tjera evropiane, nuk është që i kanë thënë Haradinajt merru vesh me opozitën që të vazhdoj dialogu, po i kanë thënë specifikisht heqje taksën që të vazhdoj dialogu. Kështu që nuk e di sa që ndron kjo që po thuni që është minore, po insistoj prap në efektet që i ka prodhu ky veprim, edhe a mendoni që e ka ndalë dialogun le temi spaku dhe për një vjet nga një zgjidhje për cilën ju po thoni e kryeministri pajtohet që kishte qenë e dëmshme. Po pse nuk po theni kryeministrin në intervistë? Ka pas javën e kaluar. Edhe me pyet drejt pse ai nuk e udhëheq dialogun. Edhe me pyet pse ja ka lënë presidentit, duke qenë se nuk po i beson presidentit vendit në atë drejtim, pse ja ka lënë presidentit vendit? Në momentin që s'ka kaluar rezoluta, nuk ja ka udhëheqjen e dialogut. Po thonë që dialogun e udhëheq delegacioni shtetëror. Kuptoni drejt, jenë bë aranxhime për koalicion qeverisë mbi baza jo kushtetuese. Është bë një marrëveshje politike e qeverisë së Spanit, po brenda saj është dakordimi që dialogu të udhëheqet nga presidenti. Pra, në mënyrë jo kushtetuese, kryeministri i vendit ka marrë guximin që kompetencat e veta t'ia bartë presidenti. Këto nuk shkojnë. Ka mjaftu, sikur kryeministri të ishte vendosur, ka mjaftu që ai të merrte përsipër, për aq kohë sa është kryeministër, të merrte përsipër procesin e dialogut. Dhe ai shkonte në Bruksel, tulin tavolinë para partnerëve ndërkombëtar se jo, presidenti i ka kompetencat e veta kushtetuese, ky vend, kjo republikë është republikë parlamentare, kuvendi është institucioni më i lartë, qeveria flet në emër të Kosovës, edhe pozicioni i shtetit të Kosovës është ky. Se ka pas asnjëherë guximin me bokit. Ajo në fakt nuk kanë për kështu si po e shpjegoni edhe brenda kuvendit nuk është që ka pas përkraje. Po thoni që duhen 2/3 që të arrihen edhe a ka
kusht ose a ka rrethana në cilat LDK-ja duke qenë në opozit do të votonte një marrëveshje eventuale që do të arrijë? Para punës është që... Apo duhet jeni në pushtet gjithsesi edhe ta udhëheqni dialogun për ta votuar marrëveshje? Jo, mos, insistimi jonë është që Kosova pavarësisht, edhe sikur në tavolinë mos ishte çështja e dialogut, edhe sikur kjo çështje ishte e zgjidhur. Kosova duhet të udhëheqet nga institucione legjitime. Jo nga pakica parlamentare. Jo nga njerëz që nuk përfaqësojnë asgjë. Jo nga njerëz që shkelin ligjin çdo ditë, jo nga njerëz që i bartin kompetencat kushtetuese tek institucione tjera. Edhe ai kryeminist që merr mandatin nga Kuvendi i Kosovës, ai duhet të udhëheqë me gjitha proceset në vend. Ju keni pas sjelljen tonë nga shtatori 2017 deri në prill 2018, kur këta kanë pas shumicë parlamentare, shumë i brishme, 61, 62 vota, edhe dim si është themelu kjo qeveri, edhe jemi qartë. Është themelu... A e dini në fakt se një deputete juaja ka qenë lojtari kryesor në atë muhabet? Jo, tjetër gjë është. Jenë bë 61 vota me votat listës serbe, duke prit deri në gjysmë natës për më votu qeveria. Po pavarësisht, ata deputet që janë në Kuvend Kosovës, në bazë kushtetues janë barabartë, i ka marrë 61 vota dhe kanë vazhduar më tutje. Dhe keni pa mënyrë të bërit opozitë të LDK-s në Kuvend Kosovës, nga shtatori deri në prill deri në maj. E fuqishme, konstruktive, duke kontribuar në cilësinë e ligjeve dhe diskutimeve që janë bërë në Kuvendin e Kosovës. Por nga maj, në veçantin nga shtatori vitit kaluar, këta kanë humbur shumicën në Kuvend. Edhe si mund të pranojmë ne legitimitetin e një qeverie që nuk ka shumicë. E lema, po edhe sikur të kishin legitimitet për qeverisur, një politikan me pak sens politik, me dy men kokë, nuk hyn në proceset të mëdha, siç është dialogu, pa ndërtu konsenzusin e brendshëm, spaku me 2/3 e votave në Kuvend. Nuk duhet bëhet. Kushdo që tenton ta bëj, e mashtron veten. Kanë provuar me bë këtë punë. Nga prilli, maj i vitit kaluar, deri tash 1 vjet po bëhen. Dhe vetëm sillen, shkojnë në Bruksel e kthehen, shkojnë nëpër vende ndryshme dhe kthehen, shpenzojnë kot mjete të buxhetit, bëjnë ekipe dialoguese, dhe punsojnë 10 njerëz, shpenzojnë mjete pas një. Takimi i fundit pak më serioz me zyrtar të lartë të LDK-s nga ana e krerëve të shtetit ose një kërkesë specifike që t'i bashkoheni ekipit negociator? Unë besoj që takimet tilla as nuk kanë kuptim. Sepse LDK i ka përfaqësuesit në Kuvend Kosovës dhe në çdo ditë e themi hapur qendrimin politik që ka lidhja demokratike Kosovës. S'ka pas komunikim tjetër jashtë kësaj që është në publik? Jo, absolutisht. Nuk ka qasje tjetër LDK-ja, përveç ato që i bën publike përmes grupit parlamentar dhe përmes kryetarit dhe strukturave tjera lidhur me këto procese. Kohëve të fundit nuk është një tjetër temë që po ashtu ka marrë vëmendje të madhe të opinionit të roli specifik i Republikës së Shqipërisë edhe më pas Edi Ramës në veçanti ad hominem në krejt këtë proces edhe agenda cilën ai po e shtyne me cilën kryeministri i Kosovës ka qenë shprehimisht kundër, ka eskaluar në një luftë deklaratash mediale midis tyre. Nuk po ju kërkoj t'i komentoni deklaratat, por thjesht për mënyrën se si është duke u cilësuar si qasje intervencioniste në Shqipëri, si paternalizëm, si ndërhyrje në punë të brendshme, si e lexoni këto? Tash, po e them një gjë, në shkurt të vitit 2018, kur kemi pas përvjetorin e pavarësisë në Kuvend Kosovës, sigurisht ke marrë pjesë në gjithë deputet, dhe ka pas musafir përfshi edhe kryeministrin e Shqipërisë. Në foltore, ai ka bërë një deklarim që unë e pa ta cilësu me njëherë pas asaj si një munges respekti për shtetin e Kosovës, për subjektivitetin shtetëror të Kosovës dhe u pata anatemuar prej mediave dhe prej njerëzve. Nuk kalon shumë kohë dhe u bë qartë angazhimi i tij në arenën ndërkombëtare bashkë me presidentin e Kosovës. Tash, a duhet të luajë rol Shqipëria në këtë drejtim? Mendoj që sigurisht që duhet të luajë. Është vend kyç në këto procese. Por historikisht shteti i Kosovës i ka pasur kapacitetet e nevojshme, edhe njerëzore, edhe politike, për të folë në emër të vetin. Edhe në kohrat më të vështira, edhe gjatë 90-ave kur s'kemi pasur
shtet të njohur ndërkombëtarisht, por kemi pas institucione që ne kemi njohur si shqiptarë të Kosovës. Atëherë kemi marrë gjithë mbështetjen e nevojshme të shtetit shqiptar. Unë besoj që kushdo që flet me cilësime të tjera ndaj shtetit shqiptar bën gabim të madh, sepse është mbështetja kyçe e Shqipërisë në proceset jetike të ndërtimit të shtetit të Kosovës. Por a duhet Shqipëria të luajë rol paternalist në këtë drejtim? Sigurisht se jo. Sigurisht se jo, sepse unë besoj që Kosova, qytetarët e Kosovës, populli i Kosovës i ka përfaqësuesit e vet, të cilët duhet të marrin të gjithë mbështetjen e nevojshme nga Shqipëria për çu përpara proceset që janë interes të shtetit. Edhe tendenca të minimit të shtetësisë së Kosovës keni vretur, po thoni. Po tash nga deklarimet publike, për shembull nëse shihni deklarimin e kryeministit Rama në përjetojnë e pavarësisë në shkurt 2018-s, nuk po e cilësoj në atë ditë, po them është mungesë e respektit ndaj shtetit Kosovës, sovranitetit dhe integritetit si shtet i ri. Një çështje tjetër që është aktuale në kuvend edhe po ashtu ka 2-3 zhvillime paralele rreth saj, ka një komision hetimor, më pas një seancë të jashtëzakonshme që është kërkuar në atë temë, njëkohësisht qeveria është shumë aktive, e është çështje vitale, është kjo puna e Telekomit. Rrezikut që Telekomi të bankrotoj në mënyrë se si do të nxjerret nga kriza dhe faktin që ka komision hetimor pikërisht për gjendjen në Telekom. Një kompani me cilën është abuzuar për një dekadë së paku, ka mbrit deri në situatën ku është. A presni që kuvendit përvojë zgjidhje apo e keni pa debat kështu politik puro krejt ato që kanë ndodhur? Jo, në kuvendi nuk bën asnjëherë debate kështu. Mund të bëjnë ndonjëherë debate pa efekt, po donë deputetët, grupet parlamentare që në kuvend aty mund të japin drejtim zgjidhjes së çështjes, brenda kompetencave që ka kuvendi si organ legislativ. Edhe cili është inputi ose ideja ju si Unë besoj që ne mund të japim rrugë qeverisë për veprimet që duhet të ndërmarrë edhe në rastin e Telekomit, edhe në plot situata tjera. Gjatë këtij mandati janë aprovuar një numër bukur i madh i rezolutave. Për njohuri të juaj, ndoshta të publikut qytetarë, që gjatë këtij mandati të kuvendit asnjëherë nuk ka pas aktivitet më të madh opozitar, edhe me seanca, edhe me diskutime, edhe me iniciativa ligjore, edhe me rezoluta, edhe me seanca të jashtëzakonshme, me interpelanca të ndryshme, me raportime në kuvend. Pra, përmes aktivitetit tonë opozitar, ne kemi hapur në plot situata rrugë qeverisë që të ndërmarrë veprimet e nevojshme për të evituar situata të problematike dhe të krizave në çështje të caktuara. Po marr vetëm një ta zëm. Rastin kur kryeministri mori veprim të shkarkoi në mënyrë jo ligjore bordin e Agjencisë Akreditimit. Ndryshim ne si opozicië, sepse rrezikoi përjashtimi i Kosovës nga regjistri evropian i cilësisë. Ne ndërmorëm një veprim, organizuam një seancë jashtëzakonshme, arritëm që të bëjmë një dakordim të plot edhe me partitë e koalicionit qeverisës për këtë rezolutë dhe bëjmë një seri të veprimeve që i mundsuan ministrit të arsimit të ndërmerr veprimet e nevojshme, të nxjerrë një udhëzim menjëherë për mënyrën se si sigurohet pavarësia e bordit të Agjencisë Akreditimit dhe veprime tjera për t'i mundsuar Kosovës që të mos përjashtohet nga Këshilli Evropian i Cilësisë. Dhe mandej ka pas vazhdimisht rezoluta ndryshme që ja kanë hap mundësinë qeverisë që të ndërmarrë veprime të cilat realisht nuk i ka ndërmarrë. Edhe debati për Telekomin është një rezolutë e 12 korrikut 2018 që i specifikon masa që duhet të ndërmerren. Përfshin azon auditimin kredibil, të thellë të kompanisë, ndërmarrjen e masave që ta zëm me stopu, me ngri punësimin e ri, me ngri avancimet brenda PTK-s, në mënyrë që me kufizu maksimalisht shpenzimet. Në procedura ligjore të rishikohen kontratat që i ka Telekomi me kompani private, sepse me informata që ka marrë, është shumë e pa kuptim ta zëm kur ke 100 sa punëtorë të marketingut, ndërkohë që shërbimet e marketingut të gjitha kontraktohen nga kompanitë të ndryshme ose shërbimet të ndryshme teknike, duke pas inxhinierët më të mirë të Telekomit, të elektronikës, që i ka Kosova, i ka Telekomi. Ndërkohë që shumica shërbimeve që kërkojnë pra njohuri të tilla kontraktohen nga jashtë. Pra, po flasin një person që nuk e njeh gjendjen nga brenda në Telekom, por vetëm nga informata që mund t'i kuptoj,
vetëm si ekonomist, për mënyrë se si po funksionon kjo kompani, bojnë me dije që nuk ka pas vullnet që të ndërmerren këto veprime. Tash, ju mund të thoni pse nuk janë ndërmarrë këto veprime më herët, por ne po flasim gjatë mandatit të kësaj qeverie, kur tash kemi ardhur në rastin e kësaj kompanie tek një situatë e krizës që eventualisht nëse nuk ndërmerren veprimet e nevojshme, kompania mund të shkojë edhe në falimentim. Është krijuar një komision hetimor parlamentar, jo i propozuar nga ne, me sa di është propozuar nga pozita, nga i deputeti i pozitë, po të cilin e kemi mbështetur dhe jemi duke dhënë kontributin tonë atë komision. Tash sonca e jashtëzakonshme nuk besoj që ka ndërhyrë në punën e këtij komisioni sepse ka trajtuar një çështje specifike, do të besoj që vetëm sa e ushqen më shumë me ide dhe material. Ndërkohë komisioni përkatës parlamentari rregull po flas ka dhënë drejtën e gjelbër për të fillim procesit privatizimit të postës, ma herët e përmendet këtë rezolutën, pyetje ma e përgjithshme, pyetje e vizionit tuaj, pyetje pak ma teorike, nëse duhet shku në privatizim posta, kur duhet bërë këtë, a mendoni që tani është momenti, edhe nëse po thoni që duhet fillimisht auditim, edhe skanimi gjendjes për brenda, a e keni idin sa do të kushtonte kjo nëse humb kohë, a do të shkonte vlera e kompanisë duke ra edhe do të ishte edhe maketëse që është Telekomi? Po flas për qëndrimin tim edhe qëndrimin e lidhjes demokratike sa i përket kompanive publike. Ne jemi parti e qendrës së djathtë. Ne besojmë në ekonominë e lirë të tregut, me elemente të ekonomisë sociale të tregut, pra duhet kemi parasysh edhe për grupet që janë më pak të favorizuar, nuk po quhet të marginalizuara, por grupet që kanë më pak mundësi që të përfitojnë nga tregu i lirë. Kjo nuk kupton që të gjitha kompanitë publike, të cilat mund të funksionojnë më mirë në sektorin privat duhet të privatizohen. Ka plot kompani publike të cilat nuk mund të funksionojnë më mirë ose nuk mund të funksionojnë fare në sektorin privat sepse mund të jenë monopole natyrore, furnizimi me ujë, ose prodhimi i energjisë, ose çështje tjera, po puna telekomit, ose le të themi mbledhjes së mbeturinave, ose çështje tjera, unë jam i bindur që funksionon edhe më mirë në sektorin privat, sigurisht me kusht që ato rregullohen sepse është treg bukur i mbikëqyrur edhe i rregulluar. Pra ne jemi që Telekomi të privatizohet. A mund të privatizohet Telekomi në këtë moment? Sigurisht se jo, sepse kjo është sikur me gjujt një aset i cili nuk është mirë mbajtur për një kohë, dhe tash vlera atij aseti ka rënë. Çka duhet bëhet? Duhet të ristrukturohet, të bën investimet e nevojshme. Ju dini vendimin e para sa viteve, para 2 qeverive në fakt, kur është ndërmarrë që ja kanë stopuar investimet Telekomit. Dhe si rezultat, Telekomi sot nuk është me aq sa unë kam njohuri, nuk është në trend me investimet që ndodhen në sektorin e telekomunikacionit. Pra duhet të ristrukturohet me një menaxhiment mirë, me disa investime vitale që duhet të ndodhin, edhe pastaj të përgatisin këtë kompani për privatizim. Por në përgjithësi për ndërmarrjen publike, ato që ka nevojë shteti i Kosovës, cilën ne kemi detalizuar tani në programin tonë të qeverisë përmes këshillit të ekspertëve, është që të kemi indikator të performancës për secilën ndërmarrje publike. Do të thonë është e patolerueshme që ndërmarrjet të caktuara të furnizimit me ujë, ose të ujitjes, ose të ujitpijes, ose të mbledhjes së mbeturinave, tash e 10 vite nuk e rrisin ta shkallën e mbulueshmërisë e furnizimit me ujë të qytetarëve, ose efikasitetin e mbledhjes së mbeturinave, ose sa i përket inkasimit të faturave për shërbimet që ofrojnë. E kanë në të njëjtën shkallë që kanë pas para 10 viteve. Çka ndodh me kalimin e viteve? Këto vetëm e rrisin punësimin, pra i shtojnë shpenzimet, tyrat ju mbesin aty ku kanë qenë. Me ato që Pra ato që duhet me bësh të vendosim indikatorë të performancës. Ta zom, krejt kompanitë që janë në Kosovë, furnizimit me ujë, trajtimit të mbeturinave dhe kompani tjera publike, ta zon këto të furnizimit me ujë, sigurohemi që për 3 vite, për 5 vite, shkalla e furnizimit me ujë, mbulueshmërisë së qytetarëve me ujë të pishëm nga sistemi i ujitjes, jo nga banarë të ndryshëm, nga burime të pa mbikëqyra, të rritet në përputhje me standardet ndërkombëtare. Përveç kësaj, të sigurohemi që cilësia e ujit që ju shkon qytetarëve në shtëpitë e tyre të përmbush standardet minimale të cilësisë, të mbledhja mbeturinave dhe trajtimi i tyre.
duhet kalojnë në sektorin e ujrave të zeza, për disa çështje fundamentale që ne mund t'i zgjidhim me një vullnet edhe me një vendosmëri politike, me vendime politike, sepse qeveria nuk duhet të involvohet në menaxhimin ditor të këtyre ndërmarrjeve, por ato që duhet bëjë është të vendosë pra këta indikatorë të performancës. Nëse këto ndërmarrje publike për 10 vjet nuk kanë shënuar rritjet performancës për këtyre 10 vjetëve një 6 i vjen që ju keni qenë pushtet. Kështu që një dozë të mirë të përgjegjësisë do duhet ta mbanit edhe ju si LDK. Ne mbajmë gjithë përgjegjësinë që na takon. Edhe unë personalisht e mbaj gjithë përgjegjësinë që më takon. Unë kam udhëheq resorin e Ministrisë së Financave dhe gjatë kohës sa unë kam udhëheq disa muaj më pak se 3 vite, afër 3 vite, Ministria e Financave dhe Buxheti i Kosovës ka njohur periudhën më të mirë. Kërkoj ndjes që flas kështu në mungesë të modestisë, por ka njohur periudhën më të mirë të menaxhimit financiar që ka pas Kosova. Edhe megjithatë e njëjta formulë, po themi ka qenë fuqi edhe kur i keni ndo bordet, ka qenë e famshme ajo 50-50 mes jush edhe PDK-s edhe ka pas njëjtë kritika për politizim të bordeve edhe prap po flasim për ndërmarrje publike të cilat qeveria i ka trashëguar krizë, jo që kjo qeveri i ka futur, besoj për këtë pjesë pajtoheni. Po shini tash si po menaxhohen. Shini një raport që ka dalë tash prej ambasadës britanike, më duket edhe Birni e ka mbështet ose e ka përgatitur. Të gjeturat e atij raport do të jenë së shpejti në një seancë ose të jashtëzakonshme ose një interpelancë me kryeministrin për të parë në mënyrë specifike se si janë shkelur kriteret e konkursit nëpër borde të ndryshme. Seancë e jashtëzakonshme prapë që është mënyrë e operimit të kuvendit kohëve të fundit edhe thatën hyrje ka qenë një prej arsyeve pse. Po tash po të ndërpres, po vërtet kuptoni që kuvendi i Kosovës po punon vetëm në seanca të jashtëzakonshme. Ose solemne, nuk ka seanca të rregullta normale, sepse ato në një nuk thirrën. Seanca që është mbajtë sot, është seanca e parë mas 3 javë apo 1 muaj gati. Po në seancë e rregullt. Kemi pas një vazhdim dje, po seancë e rregullt ka qenë e para mas 3 javë ose 1 muaj. Edhe mungesa e legitimitetit që biseduam pak më herët, po pa mundson funksionimin normal, kështu që në kuvend po trajtohen vetëm çështjet që po i ngrit opozita përmes seancave të jashtëzakonshme. Edhe si opozit përmendet më herët bashkërendimin e partive opozitare edhe veprimin e përbashkët, por njëkohësisht jeni në një proces të brendshëm, po ashtu intenziv, i cili në fakt një prej arsyeve është thënë që jeni të gatshëm për zgjedhjet, përgjithshme është që është dashur që të përfundoni zgjedhjet e brendshme fillimisht deri ku ka mbri procesi përgjithsisht edhe çka në fakt është le themi e veçantë e saj. Unë besoj që po shkoj sipas dinamikës së paraparë. Me 15 mars është marrë një vendim kur në zgjedhje kanë shkuar 22 nga 38 degë që ka LDK në gjithë Kosovën. Dhe tash para 3 jave është marrë dhe vendimi tjetër për çunë zgjedhje edhe këto 16 degët e rundit të dytë. Nga ato degët e rundit parë, me sa kam informata, shumica janë kryer ose janë në përfundim e sipër të kuvendeve në nivel të degëve. Edhe ka filluar intensivisht tash procesi zgjedhor në këto 16 degë tjera, që janë pak më të mëdha. Se rundi i parë ka pas degë të vogla dhe degë mesatare, tash janë degë më të mëdha të LDK-s. Ne jemi parti e shtrirë në gjithë Kosovën, procedurat e zgjedhjeve të brendshme që bëjmë ne në bazë të statutit edhe të rregullorëve për kuvendet të nëndegëve, për kuvend të degës edhe për kuvend të përgjithshëm janë përputhje me standardet e partive popullore evropiane, sepse kemi pas auditim detaj nga IPP-t kur jemi antarësuar aty dhe duhet të përmbahemi këtyre rregullave. Kjo nuk kupton që procesi i zgjedhjeve në LDK është po e quaj pak birokratik, pra merr kohë, kërkon procedura, kërkon vëmendje, që nga njëherë marrin më shumë kohë se sa që njerëzit presin, po këto janë dinamikat e brendshme të LDK-s. Deri tash ka shku mirë, besoj plotësisht në përputhje me statutin edhe me rregullorët e përkatëse. Kryetari Mustafa është duke mbikëqyrë procesin përmes kryesisë LDK-s dhe anëtarëve të kryesisë janë të shpërndarë në terren, në përdeg, për ndihmu dhe për të mbikëqyrë kryetarët e degëve në mënyrë se si po zhvillohen këto dhe për t'ju asistuar sigurisht atyre
po zhvillu zgjedhje fair, të hapura, demokratike, pa ndonjë ndërhyrje, unë besoj që për një muaj, dy mund të përmbyllet komplet ky proces. Po thoni një muaj, dy nëse krejt shkon sipas këtyre procedurave që i përmendëm. Besoj, le të themi maksimumi 2 muaj, 2-3 muaj, nëse nuk kryhet para pushimit verë, besoj që me një shtator mund të përmbyllet. Shkon në shtator. Edhe nga ajo që keni parë deri më tani, nga këto ku kanë përfundu zgjedhjet, edhe nga ajo që edhe mund të lexohet në media, a qëndrojnë këto raportime? S'do të ketë kryetar të ri të LDK-s, nuk do të ketë shumë ndryshime, cila është përshtypja ose feedbacku që e keni marrë për idekëve deri më tani? Ne tash nuk marrim feedback në këtë fazë. Tash duhet kryhen zgjedhjet në nivel të nëndegëve, mandej në nivel të degëve, pasi të kryen gjitha zgjedhjet në gjitha degët, përmbyllën degë, pasi të jenë zgjedhur të 355 delegat e kuvendit qendror, thirrët kuvendi dhe tek në kuvend mandej shpallen, dihen edhe shpallen kandidaturat për kryetarët të LDK-s. Krejt të tjera që bisedohen janë, po e quaj hipotetike, biseda të ndryshme që nuk ka asgjë konkret. Dhe po thoni që nuk ka substancë, në fakt, a jeni marrë me diçka për tyre, me që kom pa që as nuk jeni gut të demantoni disa prej shkrimeve, po disa prej tyre kanë qenë, është folë për figura serioze edhe për mos pajtime, midis figurave serioze edhe seniore, madje, të LDK-s, a të qëndron diçka prej asaj që është publikuar në media? Për shembull, se nuk po di çka kujt po i referoni. 2 prej nënkryetarëve specifikisht Lutfi Azirit edhe Agim Veliut në raport me kryesinë qendrore në Prishtinë, më pas procesit zgjedhor për Prizren, që mund të jetë pak më i komplikuar edhe gjërat cilat kanë qarkulluar nëpër media. Shiqo, besoj që thash përgjigje, po mendoj që kur po thu këtë proces më i komplikuar, ka disa procese zgjedhore, disa degë që tërheqin më shumë vëmendje. Me qëllim po përdorje eufemizma. Ta zëm një degë e vogël ose mesatare, nuk Dragashit ose Rauvesit ose e Klinës ose e tjera, nuk tërheq vëmendje sa dega e Prizrenit, ose sa dega e Podujevës, ose sa dega e Gjelanit. Pra këto vetëm tërheqin më shumë vëmendje, dhe sigurisht edhe interesi i leadershipit LDK-s edhe i LDK-s i tërësi është më shumë tek këto degë, sepse këto degë ose sigurojnë fitoren ose jo. Degët mesatare dhe të vogla që përmenda më herët mund të kontribuojnë në fitoren e LDK-s, ndërsa që këto degët e mëdha që çojnë procesin përpara dhe sigurojnë që LDK del e parë, dhe është e natyrshme që ne të gjithë si njerëz të LDK-s, antarët e kryesisë qendrore, deputet kuvendit e tjerë, të kenë më shumë vëmendje se çka po ndodh në Prizren. Unë besoj që deri tash kanë shku mirë dhe vërtet është një vëmendje e kryesisë së partisë që procesi të zhvillohet normalisht sipas rregullorës për kuvendet e nëndegëve, edhe për kuvendet e degëve, pa ndërhyrje nga askush, por të lëmë antarët e LDK-s, se këto janë zgjedhjet brendshme, që nuk kupton që antarët, strukturat e LDK-s, njerëzit që janë të regjistruar si antarë të LDK-s marrin pjesë në këto zgjedhje. Pra të lëmë në secilin prej degëve dhe nëndegëve njerëzit që janë antarë të LDK-s të zgjedhin përfaqësuesin e tyre në gjitha organet e tjera. Edhe kjo pritet ju nxjerr më të fuqishëm, mendoni që ka qenë mirë për LDK-n që s'ka pas zgjedhje të parakohshme, që nuk është realizuar kjo kërkesa, dëshira, ambicie e juaja? Jo, nuk e kisha lidhë me këtë proces. Ne jemi parti e parë në Kosovë nga tetori 2017, nga zgjedhjet lokale. Edhe diferenca me partinë e dytë është rrit me kalimin e kohës. Në sondazhet e rregullta që bëhen nga organizata kredibile, vendore dhe ndërkombëtare, neve na nxjerrin pra diferencën mes nesh si parti e parë dhe partisë së dytë ka ardhur vetëm duke u rrit me kalimin e kohës. Dhe partia e dytë që ka qenë para 6 muaj, se para një vjet, sot është bërë partia e katërt. Po pozicioni jonë si parti e parë, krahasuar me partinë e dytë, është vetëm duke u zgjeruar. Pra, nuk e kisha lidhur me këtë proces. Ne jemi parti e parë nga zgjedhjet lokale dhe nga atëherë besoj për shkak të qartësimit të pozicionit tonë politik ka shi proceseve të rëndësishme në për cilat po kalon vendi, në veçantë për dialogun dhe për mënyrën e qeverisjes së këtij koalicioni, neve na kanë kthy besimin e qytetarëve, edhe ky besim është duke u rritur. Tash ne e kemi edhe kategori statutare, duhet t'i mbajmë zgjedhjet si vjet, t'i përmbyllim këtë zgjedhje me sukses, sipas rregullorës, edhe kur e siguron një proces që është transparent,
demokratik, sipas statutit dhe rregulloreve të LDK-s, ato domosdo që të sjellin në krye të strukturave nga kryetari në ndegës, kryesitë në ndegë, nga kryetari i degës dhe kryesitë e degëve, nga kryesia qendrore, këshilli i përgjithshëm, delegat, të zgjedhin njerëz që kanë besimin më të madh të anëtarëve të LDK-s. Kur po falim për sondazhe kohëve të fundit ka pasur shumë spekulime, kush i nxjerr, çfarë shifra japin, a do të mund të jepni diçka publike, le të themi, po thoni që jeni parti e parë, ajo që ka qenë e dyta, ka qenë e katërta, cila është ajo parti, ku jeni me përqindje, a janë publike, këto të thënë? Ose a mund të shpalosni, me që e di që bëni sondazhe interne shumë? Tash, vërtet, kërkojnë nga ju që të më kuptoni për pamundësinë time për të prezentu publikisht informata, cilat nuk kam autorizime që të i prezentoj publikisht, për ato që mund të prezentoj publikisht është e para, ne nuk jemi parti e parë në bazë të sondazheve, po jemi parti e parë nga zgjedhjet lokale këndej, edhe gjitha sondazhet na kanë konfirmuar këtë, dhe diferenca ka ardhur duke u thellu. Diferenca mes neve si parti e parë dhe partisë së dytë prej 3-4% sa ka qenë, më herët shkon në 7-8% me partinë e dytë. Partia e dytë që ka qenë prej marsit e vitit kaluar, marsi 2018, me marsin e këtij vitit është partia e katërt. Dhe ju keni parasysh për këmë përflas. Kom parasysh, po për ato insistova, në emrat përveçëm se nuk më takon mu me publiku. U përmend, po thoni që jeni parti e parë, mirë po diskutu ma herët se si pak keni mundësi që ta rëzoni qeverinë, nëse nuk ndodhë ndonjë lëvizje jashtëzakonshme. Pyetja është, a jeni sigurt që mund të mbani elektoratin të mobilizuar edhe të qëndroni të tillë nëse qeveria e shërben mandatin e plot, ose edhe sa mund të qëndroni në opozit, kështu si jeni? Po unë besoj, ju keni pa, ka një vjet që ky koalicion ka humbur shumicën, edhe ka një vjet që ne kemi shtruar kërkesën tonë për të dakordu për zgjedhjet e reja. Ju kujtohet trezat që kemi mbajtur në qershor korrekt të vitit të kaluar, 4 treza radhazi, parën e kemi mbajtur ne edhe mandej partitë e tjera me vetëm kërkesë. Vendi është në krizë institucionale, nuk ka shumicë parlamentare, hajde të ulemi, dakordohemi, se nuk po ju mbajmë lakën fyt që thonë, që nesër të shkojnë zgjedhje, po ulemi, të bisedojmë, të caktojmë një datë zgjedhje, të dakordojmë për reformat në drejtësi, reformat tjera që duhet ndodhin, edhe në veçanti procesin e integrimeve evropiane për zbatimin e mesazheve dhe reformave të tjera, në mënyrë që vendi dhe proceset në vend të mos ngecin si rezultati ndryshimeve politike nevojës për zgjedhje të reja, nuk kanë dashur me ndëgju fare. U bën një vetë sa që nuk janë të gatshëm të ulen të bisedojnë për këtë çështje, mbështetja jonë ka ardhur duke u rrit. Nuk ka ardhur duke u zvoglu. Ne jemi të pa lëkundur në këto qëndrime që kemi, sepse nuk ka alternativë tjetër ky vend. Ky vend duhet të udhëheqë në bazë të kushtetutës dhe rregullave të demokracisë. Ne jemi të bindur që sa më gjatë që shkon kjo qeveri, dëmet do të jenë më të mëdha për vendin. Mbështetja do jetë më e madhe për LDK-n, sepse trendi është i konfirmuar nga zgjedhjet lokale këndej vetëm duke u rritur. Tha që kryetari Mustafa është duke i mbikëqyr zgjedhjet nëpërmjet anëtarëve të kryesisë dhe njerëzve të deleguar, sa në fakt është serioz ose i shpesht inputi i tij, kontakti i tij edhe me grupin parlamentar, edhe me ju, edhe prezenca e tij në udhëheqje të partisë, edhe në menaxhim të çështjeve me cilat partia ballafaqohet. Mendoj që është duke kryer detyrën e tij plotësisht si kryetari i LDK-s. Ka pasur një periudhë kur ka munguar plotësisht deri në prill-maj të vitit të kaluar, një 4-5 muaj, mandej një periudhë kur takimet i kemi mbajtur në shtëpinë e tij, mandej një periudhë kur është dashur më mbajt në serios i kemi mbajtur zakonisht me një hotel këtu në Prishtinë. Tash është me sa di gati çdo ditë në zyret të LDK-s, në mbledhje, në takime të rregullta me kryetar degëve, me kryesinë e partisë, me deputet, me mos i përfaqësuesi i LDK-s në parlament, edhe me zyrtarët e tjerë duke i mbikëqyr procese në për cilat po kalojmë. Besoj që është duke kryer plotësisht detyrën
e tij që përmes kryesisë, përmes strukturave, organeve që ka LDK-ja, të mbikëqyrë procesin edhe të zgjedhjet brendshme në LDK, po edhe të qëndrimeve politike që mbrohen grupi jonë parlamentar në Kuvendin e Kosovës. E qartë, me ato që theksi pyetjes ishte në përfshirjen e tij në çështjen e menaxhimit ditor, edhe në atë pjesë e mora përgjigjen. U përmend më herët Parisi, po dëshiroj ta mbylli bisedën me atë që është një ngjarje e madhe në raport me dialogun me Serbinë, me një korrik, është një kuvend i cili është duke lëviz ngadalë edhe në momentin që pushimet verore afrohen një pjesë shumë e madhe e çështjeve disa për cilëve janë vitale, bartën për shtatore, tutje. A mendoni që ekziston ai rrezik, edhe nëse po, çka prej jush do të kishte pasojën më të madhe nëse shtyhet edhe disa muaj pa u trajtuar? Rrezik për çka? Për vendin nëse hupim në raport qoftë me integrimet, qoftë në dialog, po më dhej kalendarikisht nëse vonohen. Unë besoj që një vjet e sa jemi duke humbur sa i përket dinamikës së integrimeve europiane, edhe reformat që duhet ndërmerren këtë vend, duke filluar nga zhvillimi ekonomik, nga cilësia në arsim, nga cilësia në shëndetësi, nga luftimi i krimit edhe i korrupsionit, sepse asnjëherë nuk kemi qenë në gjendje më të keq se sa që jemi tash. Nuk kemi me humb nëse takimi i Parisit nuk prodhon një gjë. Derisa në Kuvendin e Kosovës nuk formohet një shumicë prej 2/3, prej 80 deputetëve, unë jam mjaft komod për që në rehat që kuptimin që nuk mund të arrihet një marrëveshje, askush pra s'ka fuqi politike të arrijë një marrëveshje që është e dëmshme për Kosovën. Dhe në momentin që po flasim, opozita që është në Kuvendin e Kosovës pamundson arritjen e 2/3 në Kuvend për çu përpara projekte për cilat këta njerëz janë duke angazhu tash një kohë. Edhe a ka opozita, le të themi si a e mendon si taktik të vepruarit që në kuvend t'i kthej, ose t'ju vazhdoj t'ju jap fokus temave çfarë janë shëndetësia ose arsimi, apo mendoni që do të mbahet peng krejt skena politike prej dialogut kryesisht? Fatkeqësisht këtu keni shumë drejt. Fatkeqësisht ka një kohë që temat që janë kështu esenciale për çdo familje, për çdo qytetar në Kosovë nuk janë duke u trajtuar, nuk janë duke marrë vëmendjen e nevojshme nga qeveria, sepse është obligim kushtetues i qeverisë që të trajtojë këto çështje dhe është obligim kushtetues i opozitës që të mbikëqyrë qeverinë në mënyrën se si trajton këto çështje. Nuk ka vëmendje këto çështje. Po marr një shembull që më duket shumë i parancishëm, po javën që shkoj të shtunën është mbajtur një test në për gjitha shkollat fillore apo dhe të mesme të Kosovës, nga ana e koordinatorit nacional për rini. Pra test, ministri i arsimit deklaron që nuk ka fare dijeni që mahat. Nëse shihni disa prej pyetjeve në test janë skandaloze. Nëse fëmijët, nëse djali ose nipat dhe mbesat e qenë, le të themi, 6 vjeç, që në klasë parë, nëse shkruajnë ashtu, siç ka qenë pyetja e vërnë test, unë do isha shqetësu. Se lema njerëz me pretenduar që mund të ndërmarrin një veprim tillë ku organizojnë një test në nivel kombëtar me një kualitet të tillë. Për shëndetësitë mos flas pa fare, është përkeqësuar dhe është thellu kriza në tutje, përveç se është përmirësu imazhi në Facebook dhe imazhi publik i ministrit të shëndetësisë. Por shëndetësia është shumë e keq se sa që ka qenë. Për zhvillim ekonomik mos flasin fare. Realisht ajo nuk është fare në gjendje, ke pas veprime nga më të ndryshme të qeverisë të kryeministrit, prej faljes se 5-60 milion takse për prodhuesit e ujit, me vendime gati çdo javë në qeveri për falje të buxhetit, për shpërdorim të buxhetit, ose një veprim që ka qenë jashtë çfarëdo logjike, ndërkohë që qeveria gjëja po angazhohet për zvoglim të agjencive të pavarura, edhe institucione të ndryshme që funksionojnë nëpër ministri, në qeveri ose në kuvend ose në mënyrë të shkëputur ose të pavarur për këtyre institucioneve. Tash është një ligj në kuvend, ligji për TVSH, duket që parashek krimin e agjencisë për mbledhjen e TVSH-s. Hiqet nga ATK. Ne u angazhuam atëherë, ka qenë projekt me mbështetje edhe të partnerëve ndërkombëtar, të
FMN-s në veçanti, e GIZ-it, e tjera, që të bëjmë bashkë administratën tatimore dhe doganore, në që të rrisim efikasitetin e mbledhjes së tyrave edhe luftimet e informalitetet e tjera. Tash këta, përveç këtyre dyjave, dëshirojnë me themelu edhe një agjencion që do të merre vetëm me të vëshëm. Pra janë anomali nga më të ndryshmët. Rastin që sapo përmenda, e ke ministrin e arsimit dhe të shkencës, e ke ministrin e kulturës, të rinjës dhe sportit, po e ke një koordinator që merret me rinie, me kulturë, me sport, nuk e di me e keni ministër të ambientit, po është një tjetër, një koordinator nacional për. E keni ministrën e administratës publike, po e keni koordinator për reforma në administratë publike. Pra, anomalit që kanë ndodhur, kanë shku deri në atë shkallë, sa që po kanë përshtypur nga njerë që reagimin qytetar sikur e ka topitur. Qytetar mas nuk reagojnë në emërimet e rregullta që bën kryeministët, zëvendës ministrave, të koordinatorëve, të këshilltarëve, të ndryshimeve të ndryshme që bën. Edhe si opozit, çfarë mekanizmi keni ju që të reagoni pak më shumë, apo është kjo maksimumi, kjo dinamike e kuvendit edhe kjo mënyrë të vepruar? Jo, unë besoj që kemi dhënë, më thash në fillim të bisedës tonë, në ky kuvend, kjo legislaturë e kuvendit, për shkak të kësaj opozite, LDK-s në veçanti, është legislatura më dinamike në disa legislatura të marrë së bashku. Merrni ta zonë numrin e seancave të jashtëzakonshme ose të interpelancave dhe debateve që janë thirrë, në këtë legislaturë janë sa 3 ose 4 legislatura marrë së bashku. Numri pyetjeve parlamentare që bëhen në kuvend, por ti e ke një qeveri komplet e papërgjeshme. Në çdo seancë të rregull që marrë, ti nuk e ke kryeministrin aty dhe nuk e ke ministrit aty për të zhvilluar debatin për pyetje parlamentare, që është me rregulloret kuvendit. Parashihet në fillim të çdo seance, 1 orë pyetje përgjigje ku i gjithë kabineti qeveritar duhet të jenë kuvend dhe deputet mund t'ju shtrojnë pyetje atyre. Nuk vijnë asnjëherë. Kur nuk vijnë? Po kaosi është besoj që nuk do fjalë për të përshkruar. Asnjë seancë kuvend nuk fillon me kohë. Kur asnjëherë. Sillen srollatën deputet nëpër korridore derisa kryetari i kuvendit i vjen disponimi i teket me ardhë me hap në seancën, edhe shumicën e kohës duke u gjujt me deputet, duke e vëdheq seancën kundërshtim me rregulloren, duke e pamundsu funksionimin efikas të kuvendit të Kosovës, sepse kjo është duke ju interesuar realisht. Me pamundsu se vendi ku opozita e mbikëqyr qeverinë, e shfrytëzon drejtën e vet kushtetuese për të mbikëqyr qeverinë, është kuvendi. Ky njeri e ka pamundsu funksionimin normal të këtij institucioni për të kufizuar hapësirën e opozitës për të korrektuar dhe për të mbikëqyr qeverinë. Edhe aty ku jeni si shef i grupit parlamentar brenda kuvendit, është ku realisht presim të marrim edhe përgjigjet për shumë prej zhvillimeve të cilat i cekëm, në për të cilat kaluam gjatë kësaj interviste, për cilën ju falenderoj edhe për kohën edhe për përmbajtjen. Falenderoj shumë për mundësinë. Shkues të nderuar, zhvillova intervistë me Abdullah Hotin, shefin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, nga e cila morëm perspektiven e LDK-s për punën aktuale të kuvendit, ku janë 2 tema që aktualisht kanë qenë shumë në fokus të opinionit edhe të deputetve edhe të debatit, ka të bëj me dënimin e krimeve serbe në Kosovë dhe situatën në Telekom, por kuptohet që trajtuam edhe morëm perspektivën e LDK-s për dialogun me Serbinë, një temë që spaku deri në samitin e Parisit nuk pritet të prodhoj ndonjë zhvillim të madh dhe zgjedhjet e brendshme në LDK, procesi i cili pritet të përfundoj nëse jo deri në fund të pushimeve, nëse jo deri në pushimeve verore, atëherë në shtator prej nga do del edhe udhëheqësia e re e kësaj partie, temë të cilën do të vazhdojmë ta mbulojmë edhe në emisionet edhe pjesë tona tjera që i prodhojmë në kuadër të redaksisë. Ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.